Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka regjistruar 11 parti të cilat do të marrin pjesë në zgjedhjet e pjesshme për Bashkinë e Imarës. Gjatë seancës, komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi ka njohur zyrtarisht edhe Partinë Demokratike, si dhe Sali Berishën si kryetarin e saj. Por jashtë kësaj gare mbetet Partia e Demokratëve Euroatlantik të drejtuar nga Lulzim Basha, të cilët nuk kanë preferuar të marrin pjesë në zgjedhje, duke mos u regjistruar në KQZ. Miratojmë regjistrimin si subjekt zgjedhor të Partisë Socialiste të Shqipërisë, Partia Demokratike me shkronjën historike të PD dhe me drejtues Komitetin Nismëtar të përfaqësuar nga Zoti Sali Berisha, Partisë Demokristiane, të Partisë Republikane Shqiptare, Partisë Fryma e Re Demokratike, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, Partia Lirisë, Partia Balli Kombëtar, Partia Agrare Ambientaliste e Shqipërisë, Partia Balli Kombëtar Demokrat dhe Partia Bashkimi Demokrat Shqiptar. Në 4 gusht, qytetarët e Bashkisë Imar do të votojnë për zgjedhjen e kryetarit të ri pas heqjes së mandatit të Fredi Belerit. Në garë janë Vangjel Tavo i Partisë Socialiste dhe Petro Gjikuria, kandidati i Partisë Demokratike.